e zgjodhën qytetin e Bielinës që të festojnë 15 shtatorin ditën e unitetit të Serbve. Një koqirtë në gjarës janë presidenti Republikës Serbe në bosnjë hercegovin Milorad Dodik dhe presidenti i Sërbis Aleksandar Vuqic. Edhe këtu a je pati më shumë me shtetin e Kosovës të cilin nuk e njejë të cilin e konsideran pjesë për bërëse të shtetit të ti. Sërbija se suoqava sa velikim izazovima. Serbia është duku u përbalër me sfidat të mëdha. Janë hedhur Kosovës dhe duan të namarin nga dora jonë me gjdo qmim. Po e bënjë këtë dhe nuk po të regojnë pse e qysh. Duan të apërfundojnë atë që kanë filuar. Ju thamë atyre që duan të namarin tokën për nga gjatësia gjersia. Në asti për lëmbë, ne nuk do të uajapim. Gjatë seancës së të mërkurës në parlamentin serb, Vučić pranoi se para disa viteve ishte në favor të demarkimit të kufive me Kosovën, por që tani është si zgjidhje e pamundur.